Kryebashkia e Shkodrës Voltana Ademi është drejtuar me një letër prefektit Valdrin Pietri për transferimin e drejtorisë arsimore nga Shkodra në Lezhë. Sipas Ademit, ky vendim është absurd kur Shkodra ka një histori qindra vjeçare për arsimin dhe nuk mund të zhvendoset në Lezhë. Vendimi i qeverisë për transferimin e drejtorisë arsimore rajonale nga Shkodra drejt Lezhës është kthyer në tem dite në kryeqendrën e veriut. Mësohet se kryebashkiakja Voltana Ademi ka dërguar një shkresë zyrtare prefektit të Shkodrës Valdrin Pietri dhe kryeministrit Edi Rama që të anuloj këtë vendim, të cilin e ka konsideruar si absurd. Kurse si nuk mund të prisja që të kishte një vendim të tillë kur bëhet fjalë për arsimin dhe drejtimin e arsimit. Unë dua të shpresoj që të ketë një reflektim, edhe në këto momente që po flasim. Sot i kam drejtuar një shkresë dhe besoj që do t'i shkoj pozicionit të prefektit të qarkut të Shkodrës, duke i kërkuar që dhe duke a bërë me dije lidhur me shqetësimin që ne kemi, një letër e tillë do të pasoj për ministrin dhe për kryeministrin. Prandaj gjeta me vend që të drejtohem publikisht kryeministrit të Shqipërisë, që sa nuk është vonë të reflektoj lidhur me një vendim që shumë i rëndësishëm për të gjithë rajonin e Veriut dhe sidomos për qytetin e Shkodrës. Gjithashtu një reagim ka patur edhe nga ana e Këshillit të Bashkiak, të cilët kanë cilësuar zhvendosjen e darë nga Shkodra në Lezhë si diskriminues dhe të të papranueshëm. Shkëndërdoria arsimore Shkodrë në Universitetin e Teatrit dhe Kulturës, e cila ka parapri një kundi shqiptar, që një kam në gjelozim për Lezhën, për Lezhë ako një shkodë vesë në Universitetin s'ka ma tjetër, do të reagojmë, ajo është një lagë e Shkodrës. Ky transferim i drejtorisë arsimore rajonale pason dhe transferimin e bordit të kullimit dhe të drejtorisë arkivit.